Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Qindra qytetarë të Durrësit janë mbledhur në sheshin qendror para Pallatit të Kulturës, ku kanë protestuar kundër abuzimeve të bashkisë dhe shkatrimit të vlerave historike dhe kulturore. Protestuesit i kanë kujtuar kryebashkiakut Vangjush Dako problemet e shumta që ka Durrësi, duke shprehur edhe kundërshtinë e tyre për fondet e harxhuara për rehabilitimin e përsëritur të qendrës së qytetit. Qyteti i Durrësit ka protestuar kundër abuzimeve, shkatërrimit dhe betonizimit të qytetit, duke e bërë kryebashkiakun Vangjush Dako përgjegjës të gjendjes në të cilën e gjendet. Qindra e qindra qytetarë janë mbledhur para Pallatit të Kulturës në sheshin qendror, aty ku disa muaj më parë ata pa u ndalur i kërkuan kryebashkiakut Dako që të dëgjonte zërin e tyre e të mos largonte shatërvanin. Por shatërvani u hoq, pavarësisht se mbi 7000 familje të qytetit kishin kërkuar përmes një peticioni që ai të ruhej. Megjithatë, për qytetarët nuk është shatërvani i vetmi objekti i historisë së qytetit që prishet dhe zhduket. Në një farë mënyre, i gjithë qyteti është duke u shkatëruar, madje duke u abuzuar pikërisht me fondet e mbledhura nga taksat e qytetarëve. Protestuesit i kanë kujtuar kryebashkiakut Dako se Durrësi ka probleme shumë. Ka shumë fusha ku fondet e taksave të qytetarëve mund të përdoren më mirë për të përmirësuar jetën e tyre, e jo të shkojnë për të disatën herë në rekonstruksionin e një bulevardi dhe sheshi të vetëm. Aq më tepër, kur zgjidhja urbanistike e tij është shumë e dyshimt. Ne jemi shumë të indijuar për këtë shesh në cilin janë varros miliona e miliona lek të pandershëm, të fituara pandershmërisht nga taksat tona. Për të disatën herë me radhë, ky shesh ribëhet nga e para, ndërkohë që problemet tona janë akoma më të mëdha. Qyteti Durrësit rënkon 20 minuta ujë në ditë, ndoshta diku edhe me fekale, diku ujë mungon krejt. Të gjitha rrugat dysore të pashtruara, ne po thymë këmbët nëpër rrugë, të pa elektrifikuara, ndërkohë që rritet dhe mundësia e krimit. Të mos harrojmë që ekonomia dhe krimi në qytetin e Durrësit janë në kurbën më të lartë të mundshme gjatë 24 viteve të fundit. Ndërkohë që ne kemi 100.000 probleme, ne kishim nevojë jo për ta bësheshin për 5-ën herë me taksat tona të menaxhuar e keq, të vjedhura, të futura në përxhepa përfitime, por kishim nevojë për rrugë të shtruara, për ujë. Jemi mbledhur sot për të protestuar dhe për të ngritur zërin ton të lirë qytetar mbi masakrat që nuk pas kanë fund e që po i bëhen Durrësit ton të mrekullueshëm. Masakra mjedisore me efekte të pariparueshme që cënojnë jetën tonë të përditshme, me pasoja të rënda për ambientin dhe për të ardhmen e brezave të rinj. Këtu, në këtë shesh, ndodhemi përpara shkeljes flagrante të ligjit nga kryetari i bashkisë zoti Dako, ku me projekte famkeqe dëmton dhe shkatëron gjelbërimin dhe pemët shekullore të qytetit, pa patur në dorë asnjë leje mjedisore dhe pa kryer asnjë vlerësim të impaktit mjedisor të veprimeve të tij antiligjore. Se që nga detyra e projektimit që u kërkua për shatërvanin të ruhet në rivitalizimin e sheshit. Konkursi i zhvilluar, studio anonime që fitoi bërjen e projektit, mos aprovimi në këshillin e rregullimit të territorit të bashkisë Durrësit të këtij projekti të cunguar, ku shembej shatërvani 100 vjeçar, priteshin pemët gjysëm shekullore, nuk zgjidhej problemi i trafikut dhe i parkimit, nuk u morën parasysh nga Vangjush Dako. Pasi u mblodhën në shesh e dhanë mesazhin e tyre, qytetarët i u drejtuan rrugës tregtare në një marshim proteste për të kërkuar mbrojtjen e vlerave dhe të identitetit të qytetit. Pas një ndalese përballë godinës së bashkisë, qytetarët e mbyllën protestën e tyre në afërsitë të hyrjes qendrore të portit. Kandidatët të cilët morën pjesë në testimin e organizuar pak javë më parë për pozicionet e lira të mësuesve në arsimin para universitar në qarkun e Durrësit janë njohur me rezultatet e tyre prej nga ku kanë dalë edhe ata që do të fillojnë punë në vendet vakante. Ky proces i quajtur mësues për Shqipërinë është shoqëruar me polemika pasi përveç se solli largimin masiv nga puna të një grupi mësuesish, dëshmoi edhe se vendet e shpallura vakant ishin shumë më pak se sa kandidatët fitues.
Janë shpallur fituesit e testimit të mësuesve, ku disa prej tyre kanë zgjedhur edhe vendin e punës ndër pozicionet vakant që ishin shpallur më herët në shkollat nënvjeçare dhe të mesme të qarkut të Durrësit. Fitues të testimit ishin 137 mësues, ndonëse numri vendeve vakant, për të cilat ata garuan, ishte shumë më I vogël, vetëm 23. Para disa muajsh, Ministria e Arsimit dhe Sportit ndërmori një kontroll në të gjitha shkollat e arsimit para universitar në vend, dhe ndër 39.000 mësues, rreth 4.000 prej tyre rezultuan pa arsimin përkatës për lëndën që epnin mësim. Kjo solli një val largimesh masive nga puna, si edhe shpalljen vakant të një pjese të pozicioneve. Për plotësimin e tyre organizuan një testim, të cilit në të gjithë vendin ju nënshtruan mbi 5.200 kandidatë. Në qarkun e Durrësit, në testim u ulën 314 kandidat dhe vetëm 137 prej tyre arritën të marrin rezultate pozitive. Jemi në drejtorinë arsimore rajonale Durrës për të filluar zbatimin e projektit mësues për Shqipërinë, bazuar në merit preferencë. Sot do shpallim fitusit e konkurrimit realizuar në rang kombëtar. Do jenë vendet vakante cilat kanë rezultuar pas investigimit dhe pas përfundimeve të nxjerra nga drejtoria arsimore rajonale Durrës dhe zyra arsimore Krujë, pra operojmë në rang qarku dhe do shikojmë emrat sot do t'i zbulojmë, pra emrat do dalin nga salla, ne kemi vetëm ID-t, pra kemi numrat e identifikimit. Kemi fitusit bazuar në numër dhe personi që do të përputhet me numrin do bashkangjitet me drejtuesin përkatës të shkollës dhe I pari në listë do ketë drejtën e zgjedhjes sipas profilit natyrisht të shkollës që ai preferon. I gjithë ky proces që Ministria e Arsimit dhe Sportit e ka quajtur mësues për Shqipërinë është shoqëruar me polemika të shumta. Si fillim, ai u bë arsyeja për largimin masiv nga puna të një grupi mësuesish. Më pas, organizimi I testimit në 25 profile të ndryshme krijoi polemikën e vet, pasi numri I kandidatëve ishte shumë më I madh krahasuar me vendet vakante. Në të gjithë vendin, vetëm afër 40% e kandidatëve arritën ta kalojnë testimin. Gjithsesi, numri I vogël I pozicioneve të lira la hapësirë për interpretimin e rezultateve, ndonëse, pranë drejtorisë rajonale arsimore në Durrës, mësohet se kandidatët që do të punësohen janë përzgjedhur sipas parimeve të merites, duke ju referuar renditjes së rezultatit që ata kanë marrë në testim. Nga mësues vizatimi dhe nga një skulptor I njohur autor dhe bashkautori disa veprave në vend, sot jo nuselimin mund të shorë gjdo dit, teksa u bën skica të qastit kalimtarve të shumët në shëtitoren Taulantja të qytetit të Durrësit. A I ka zgjedhur të qëndroj besnik pasionit të ti, duke u munduar që edhe të fitoj diçka më tepër për të ndimuar pensionin mujor të pleqëris. Me profesion skulptor, mjeshtër I gurit, banor I Durrësit prej 25 vjetësh, I ardhur në qytetin bregdetar nga Laçi në vitin 1990, quhet Jonus Elimi, 63 vjeç, dhe ka punuar prej vitesh në shkollën nëndvjeçare Marie Kaçolini si mësues vizatimi. I pranishëm çdo ditë në qendër të shëtitores Taulantja, ku me duart e tij ofron skica të çastit për kalimtarët në këtë shëtitore, për të nxjerrë diçka më shumë dhe përballuar jetesën. Tani un këtu skicoj skica çasti, vin njerëzit me shumë pasion, kanë një për fëmijë e skicoj, ato e marrin dhe fëmia kur të rritet dikur do të më bekoj shpirtin dhe mua na, domethënë, pas vdekjes. Skicat janë gjëra që bëhen në çast direkt. Marë një pages të vogël, sigurisht, kjo është sa për të mbijetuar. Mesatërisht, sa kohë ju merë një skicë? Një skicë mua më merë 15 deri 20 minuta, më shumë jo. Por skicët ju presin këtu, apo mbasi shëtitje? Ndalojnë vetë dhe sigurisht ndalojnë më shumë turistat se sa vendasit. Vendasit unë nuk I ofendoj, por duke ato kanë dëshirë për të skicuar, por jeta që jetojmë, nuk kanë buxhet për të bërë një skicë. Sa kushton një skicë nga... Skicë kushton 700 lekë të reja, unë I kom bërë, do më tha, një çmim shumë simbolik, ja shtetit bëjnë deri në 2000 euro. A justifikon daljen tuaj këtu, le ta themi nga pamja financiare dhe shpërblimit? Në periudhën e verës kam skicuar, por tani që është periudhë e dimrit, njerëzit nuk para afrohen, vetëm më përshëndesin, duke më thënë o profesor Jonuzi, puna mbarë, largohen, dhe kështu më japin një kurajo që unë të dalë për ditë. Sigurisht, ka raste që brenda muajt mund të fitoj 2000 lekë të vjetra, ka raste verës që mund të fitojsh.
unë përsëri nuk e prish as buzëqeshjen, as dëshirën për t'i pritur njerëzit. E kupton? Mua më pëlqen ajri, deti, natyra. Faleminderit. Ju falenderoj edhe ju si stafin drejtus të Adrianetit. Nga duart e ti, mjeshtri i Gurit, Jonu Selimi, kanë nxjerrë rreth 1200 punime, bocete në skulptur, një pjesë e mire të cilave kushtuar heronjve dhe figurave të shquara të këtij kombi. Shëtitoria bregdetare është një nga elementët dalues të qytetit të Durrësi dhe njërzit gjithë një janë munduar të gjenë sa do pak kohë për të shëtitur prandetit. Edhe tani ndonë se moti është tiftot, njërzit kanë përfituar nga koha e mirë me djel për të dalë shëtitje. Ata vjojnë të ruajnë të traditë bukur, ndonë se gjëndja shëtitores bregdetare lë shumë për të dëshiruar. Në këtë mesjavë janari, qytetarët Durrësak, kryesisht ata me kohë më të lirë apo pensionist, frekuentojnë shëtitoren Taulantia duke shfrytzuar dhe kohën e mirë të mesditës së sotme. Dini një shëtitje në këtë kohë bukur? Po, po, shumë kohë e bukur, dalim shëtitje, kënaqemi. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Po, kur shkoj mirë, po. Si ju duket ambienti? Ambienti mirë, po të kish një lulishte, një gjë, do ishte një qikë më mirë. Një kohë mirë, ne banojmë të Durrës. Dhe për momentin e vetë mja shëtitore që ka ngel me marë mushkuri këtë ndurë, me marë pak ajer, kjo është shëtitoria. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? E frekuentojmë shpesh, po unë banoj në Shkozet dhe dytërohem të vi me urban, çdo ditë. Dalë për ditë dhe si pensionist që jam. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Urdhëro. E frekuentoni shpesh të shëtitore sa e shko e bukur? E kam afër, edhe kështu që dalë. Kur e shko e mirë, se kur e shko e keqë e zdalë dotë. Si ju duket kjo shëtitore, është e pranueshme? Tashi është mirë, po ka qenë keq. Mbushëshe me lojna, me gjera, këshu, në vend që të njërëse të uleshi në barë aty, në lëndinë, ata rinë dhe shirinë më kemë, këtu ishe mbushu me lojna. E frekuentoj shpesh, edhe bukur është, me gjithë bashkia i le ato, që janë ato baraket vogla, ato terrasa, ato tavolinat këshia, këtu. Këtë ju, më duket, më bëjnë për shtypje. Shfrytëzoni zakonisht çdo ditë për shëtitje? Është e bukur, po, po. Po bëni një shëtitje sot? Dolëm pijmë një kafe, si për mjes, si koha është e mirë, tamam si Durrësak që jemi, në përqet deti, për herë. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Po, njëherë dy ditë pa tjetër, dalim, si mjes, në darkët. Si ju duket ky ambient? Shumë i mirë, ja zekurin që i mirë. E frekuentoni shpesh këtë shëtitore? Dalim, shpesh dalim. Si ju duken kushtet ambienti? Ambienti mirë, bregdet Durrës, veri më i bukur si Durrës nuk ka, qyteti jonë. Shëtitja e qytetarëve buzdetit ka qenë dhe mbetet tradit në qytetin e Durrësit, duke shfrytzuar shëtitoren apo vijën bregdetare të këti qyteti. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani ka denoncuar faktin se grupi kriminal i kishte gjetur të gjitha lehtësitë për të ndërtuar një fabrikë kokaine në zemër të Shqipërisë, por nuk është koha për mburje, tha Ristani. Suksesi u takon policëve partner europian. Njëkohësisht, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike ka bërë thirrje për transparencë për lidhjet që kanë të ndaluarit me zyrtarët e lartë të shtetit. Opozita nuk është e mërzitur, por thellësisht e shqetësuar dhe e tronditur si gjithë qytetarët e vendit nga fakti se me ardhin e Edi Ramës në pushtet, Shqipëria po kthehet në një Kolumbi të Evropës, ashtu si që kishin paralajmëruar për fat e keq edhe mediat evropiane. Kështu ka deklaruar sot para medjave sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Arben Ristani. Mëteja i ka vijuar duke thënë se ne jemi të shqetësuar se një sipërmarrje kriminale e prodhimit dhe trafikimit të kokainës arrin të instalohet në Shqipëri e të ushtrojë aktivitet të qetë, derisa e konstatuan policitë partnere evropiane. Ndërtimi i një fabrike droge të prodhimit dhe përpunimit të kokainës disa kilometra larg Tiranës është një fakt tronditës i dështimit të qeverisë në luftën kundër narkotrafikut. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike ka thënë se nuk mund të ndodhë. Nuk ka asnjë shans të ndodhë një aktivitet i këtyre përmasave dhe kaq i organizuar nëse qeveria do të ishte në krye të detyrës duke kontrolluar territorin e duke luftuar trafikun e drogës.
Fabrika e kokainës hedh poshtë gjithë mashtrimet për suksese imagjinare të ministrit të brendshëm, I cili pak ditë më parë mburrej se Shqipëria nuk ishte më vendi prodhimi të drogës. Sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike shtoi se arrestimi I autorëve dhe kapja e kokainës nga një grup I besueshëm I partnerëve evropian brenda policisë shqiptare, pas informacionit dhe insistimit të partnerëve, është fakt I dështimit total të Edi Ramës dhe qeverisë së tij dhe as pak arsye për rrahje gjoksi. Nuk kishte ndodhur prej 10 vitesh Tharisani që krimi I organizuar ndërkombëtar të gjente të tilla lehtësi sa të instalonte një fabrikë të madhe droge më në zemër të Shqipërisë. Partia Demokratike përgëzon policitë partnere që bën të mundur shkulljen e këtij çibani të përbindshëm droge nga Shqipëria. Çdo orë po dalin të dhëna dhe fakte tronditëse për përfshirjen e këtij organizatë të njerëzve të lidhur me pushtetin. Sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike Arben Ersani, duke folur nga Selia Blu, tha se ne po e pyesim sot Edi Ramën, a kanë lidhjen me këtë organizatë kriminale të afërm të funksionarëve të lartë të qeverisë? A kanë lidhje me këtë organizatë kriminale financues të fushatës së Partisë Socialiste në zgjedhjet e fundit? Kohës së mburrjeve dhe mashtrimeve të kësaj qeverie po I del boja dita ditës. Opozita do të garantojë minimalisht transparencën për shqiptarët, tha në fund të deklaratës së tij. Sekretari përgjithshëm I Partisë Demokratike Arben Ristani. Deputeti I Partisë Demokratike Gert Bogdani ka deklaruar se të rinjt janë sot më të papunë se kur më parë. Bogdani ka bërë të ditur se Kryeministri Edi Rama ka rritur tarifat e studimit dhe ka ulur kuotat ndërkohë që promovon modelin e personave me të kaluar kriminale. Asnjë alternativë për rinin nga qeveria, ka thënë deputeti demokrat përveç rrugës së emigracionit. Deputeti I Partisë Demokratike Gert Bogdani deklaroi sot se rilindja e hipokrizisë duket se nuk ka kufi. Edi Rama e vazhdoi edhe sot në përvjetorin e freshit me një ligjëratë që fsheh problemet reale të rinisë në vend, por që gabon më shumë se çdo herë tjetër, sepse nëse ka njerëz që e dallojnë qartë hipokrizin dhe hipokritin, këta janë të rinjt. Bogdani tha se nuk u përmend nga Edi Rama fakti se sot të rinjt janë më të papunë se kurrë ndonjëherë më parë. Edi Rama jo vetëm që nuk u ka krijuar asnjë vend të ri punë të rinjve, por përkundrazi, u ka mbyllur me mira, duke rritur taksat e duke larguar investitorët e huaj, duke kufizuar mundësitë e të rinjve shqiptar për të gjetur punë. Bogdani tha se vetmi alternativë që Rama I ofron sot të rinjve shqiptar janë fjalët dhe premtimet boshe, por që në fund të ditës I tregon atyre vetëm rrugën e emigracionit. Deputeti demokrat shtoi më tej se Rama harroi të flasë dhe të tregoi se blerja e votës është një nga armiqtë e demokracisë, dhe kjo kur I imponohet të rinjve përbën një rrezik edhe për të ardhmen. Këtë bëri Rama në Korçë, ku edhe ka bler votën, tentoi të mbyllë zërin të rinjve korçar. Asnjë fjalë nuk kishte Edi Rama për rritjen e tarifave të arsimit për të rinjt dhe uljen e kuotave, duke I privuar mira student nga e drejta e tyre kushtetuese, sepse një I paaft beson tek paaftësia, sepse një mediokër kundështarin kryesor ka të rinjt të shkolluar dhe të aftë, tha Bogdani. Ndaj Rama nuk I preferon dhe nuk I promovon të rinjt shqiptar. Përkundrazi, hapësirën që duhet të ishte e tyre e ka uzurpuar me shefa e drejtor që vijnë nga bota e trafikut dhe e krimit, persona që I ka çuar deri në parlament. Deputeti I Partisë Demokratike, duke folur nga Selia Blu, shtoi se e gjithë retorika tjetër është propagandë boshe, që nuk ngjit më, një hipokrizi më shumë në arkivën e kryeministit. Fjalë dhe vetëm fjalë që nuk tregojnë asgjë. Bogdani tha se të rinjt shqiptar mendojnë ndryshe, ata sot e kanë brektisur Edi Ramën. Ata e treguan dhe do ta tregojnë sërish në protest, sepse zëri I të rinjve është zëri më I fuqishëm I shqiptarëve, tha në fund të deklaratës së tij deputeti I Partisë Demokratike Gert Bogdani. Do të njohim tani me informacionet nga rrethet e ndryshme të vendit. Familjet e varfra në qytetin e Lezhës krahas problemeve të përditshme me të cilat përballen, tani gjenden edhe përballë mohimit të ndihmës ekonomike. Udhëzimet e reja të Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë detyrojnë ndërprerjen e ndihmës ekonomike për ata persona të cilve u është ofruar punë pavarësisht nëse ata zgjedhin të punojnë ose jo. Por për disa kategori personash kjo konsiderohet diskriminuese dhe jo e drejtë, pasi ata nuk kanë mundësi që të punojnë.
Shtresat e varfëra në qytetin e Lezhës hasin vazhdimisht probleme, kryesisht atyre me natyrë ekonomiko-sociale. Një përfaqësi e tyre kanë zgjedhur media që të ngrënë zërin për vështirësitë me të cilat përballen. Rauf Selimi, kryetari I shoqatës Shpresë për të Varfër, u ndal tek programi për reformën e punësimit të grave të familjeve me nevoja sociale, ndërsa shprehu shqetësimin që sipas tij po ju hiqet ndihma ekonomike dhe atyre grave të cilat nuk kanë mundësi të punojnë. Po përballen familjet e varfëra me shumë vështirësi sociale. Për arsye se u është ofruar grave punësimi te peshku edhe te kuçet, por ne jemi plotësisht dakord që ato të shkojnë. Parimisht duhet të shkojnë sepse të ardhurat janë në të mirën e çdo familje. Por problemi e kemi tek ato gra që nuk kanë mundësi. Për këtë ne kërkojmë mirëkuptimin e zyrës punës. Të gjeverisë kushdo që I ka lëshu këtë vendim, që ato që shkojnë, le ta bëjnë dhe të vazhdojnë se është mirë, por ato që nuk kanë mundësi, duhet të trajtohen me nimë ekonomike. Pastaj ka dhe një problem tjetër, na hapen plagat sociale të tjera, cilat fëmijët që ne I kemi quar me shumë mund në shkollë, kupton nga klasa parë, të një klasë nëndë, rizikohen që të largohen, të braktisën dhe dalin, të shtohen lypsat. Janë dy shtresat cilat janë më të nevojshme që ka Shqipëria sot edhe qyteti jonë I Lezhës. Një shqetësim tjetër, një pjesë të këtij komuniteti që veprojnë si shitës ambulant, është se ata nuk po lejon nga policia bashkiake të ushtrojnë aktivitetin e tyre, ndërsa e cilësojnë masën e marrë ndaj tyre si diskriminim. Jemi 4 veta që tregtojmë mall rrobat vjetra, dikush në karikuse edhe një pol të gjonat të vogla, me sjeci, me kriju, me fitu një kafshat buke. Biznesa me jetu, me marfërme. Dhe vjen gjithmonë policia bashkis, me net 4 për plaset gjithmonë. Si kur tjerë që hajnë qenë të luftu, për me hajnë kafshat buke, ashtu kërkojmë edhe net 4. Vesh për net 4 bërë një problematik policia bashkis. Komunitetet e Rome dhe Egjiptiane përbëjnë pjesën e popullsisë më të varfër në Lezhë ashtu si dhe në të gjithë vendin tonë, e megjithëse politikat për integrimin e tyre nuk mungojnë, sërish duken të pamjaftueshme. E ndërkaq në qarkun e Shkodrës vetëm 40% e mësuesve që morën pjesë në testimin mësues për Shqipërinë arritën rezultate pozitive. Në një takim të zhvilluar atje, ku merrte pjesë edhe Ministri I Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola, kandidatët janë njohur me rezultatet e arritura, donë se vetëm një numër shumë I vogël prej tyre do të kenë mundësi të fillojnë punë. Rezultatet e procesit mësues për Shqipërinë nuk kanë qenë as pak pozitive, ndërsa kaluëshmëria e kandidatave me pak se 40%. Nga Shkodra, Ministri I Arsimit Lindita Nikola bëri publike rezultatet për të gjitha qarqet e vendit, ndërsa pranuesen e portalin mësues për Shqipërinë aplikuan 5.271 kandidat për 25 profile, ndërsa kaluan vetëm 2.082 prej tyre. Në portalin e realizuar të programit mësues për Shqipërinë, që vijoj më pas me testimin e datës 6 djetor, morën pjesë 5.271 mësues, përkatësisht në 25 profile, dhe si pas rezultateve që janë bërë transparente, ku Ministria Arsimit dhe Sportit, Agjencia Kombëtare e Provimeve, ndoqim me seriozitet, rigorozitet, në sekretim të plot, me regula strikte mirë administrimi, jo vetëm procedurat e testimit, por edhe atë të ankimimit, morën vlerësimin pozitiv vetëm 2.082 kandidat që u përfshin në testim, pra 40% e tyre. Qarku I Shkodrës morën pjesë 303 gjisej, nga cilët u rankuan cilësisht, pra duke plotësuar standartin e uzimit Ministrisë Arsimit nr. 55, vetëm 116 mësues, pra me një përqindje prej 38.5%. Mësues për Shqipërinë në Shkodër mund t'i divi në ndim shumë pak aspirantave për mësues, kjo pasi kishte vetëm 3 vënde vakante dhe vetëm për arsimin fillor, kandidatit fitues me pik maksimale u prezentuan nga vetë ministria për para drejtorve të shkollave.
Numri i ri revistës satirike Charlie Hebdo është mirë pritur nga lexuesit, ajsa botuesit janë detyruar të porosisin rishtypjen e saj. Ndërkohë, presidenti francez François Hollande teksa ka deklaruar se tashmë revista Charlie Hebdo është gjallë, ka premtuar se Franca do të jetë shtet i lirë dhe demokratik që gjithnjë ka qenë, duke i ofruar mbrojtje të gjitha besimeve fetare dhe veçanërisht muslimanëve që shpesh kanë qenë viktima të fanatizmit. Për presidentin francez François Hollande, Charlie Hebdo është gjallë dhe ajo do të jetoj sërish. Deklarata e kreut të shtetit francez erdi pasi numri i ri së përjafshmes satirike i cili u botua të mërkurën me karikaturën e profetit Muhammed është shitur në një kohë rekord. Pothuaj 5 milion kopje të revistës janë shtypur të mërkurën, ndryshe nga tirazhi i saj zakonshëm që ishte 60,000. Duket se kërkesa dhe interesi ndaj ribotimit të kësaj reviste ka qenë tet i lartë. U bë tashmë një javë që militantët islamik sulmuan revistën duke lënë të vrarë 12 persona në zyrat e saj dhe 5 të tjerë në sulmet e mëvonshme. Megjithatë, numri i ri i revistës nuk është pritur as pak mirë nga disa musliman për shkak të ribotimit të karikaturës së profetit Muhammed, i cili shfaqej duke mbajtur një letër ku shkruaj: "Un jam Charlie." Unë jam Charlie është kthyer tashmë si një mesazh për mbështetjen e revistës dhe për lirinë e shprehjes pas sulmeve terroriste në Francë. Ndërkaq Hollande ka vijuar duke thënë se vendi i tij do të mbrojë të gjitha besimet e duke ju referuar muslimanëve, ai i përshkroi ata si viktimat më të mëdha të fanatizmit. Për shkak të interesit të lartë mbarkombëtar, revista është në shitje në 25 shtete dhe në 6 gjuhë: frëngjisht, anglisht, spanjisht, italisht, arabisht dhe turqisht. Në një editorial të revistës janë falendëruar miliona blerësit e saj, të cilët shprehen solidaritet me revistën, dhe gjithashtu u është kërkuar kritikëve që të mos hamendsojnë më se karikaturistët kanë tërhequr rrezikun nga vetja duke provokuar muslimanët. Washingtoni përmes të dërguarit të veçantë të presidentit Barack Obama në Bagdad është përpjekur të rifitojë kontrollin e palëve ndërluftuese në Irak dhe Siri, në përpjekje për të ndalur përparimin e militantëve të Shtetit Islamik. Ndikimi i Iranit në Irak dhe Siri është rritur ndjeshëm pasi ndihma e Teheranit në armatime dhe njerëz ka qenë e pakursyer. Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera europiane janë duke humbur përballë mbështetjes që Irani është duke i dhënë Irakut dhe Sirisë në luftën kundër militantëve të Shtetit Islamik. Washingtoni është kufizuar në ndërmarrjen e sulmeve ajrore kundër objektivave të Shtetit Islamik, por nuk ka ofruar ndihmën e kërkuar për trupat ushtarake irakiene. Kjo ka bërë që rezultatet e luftës kundër Shtetit Islamik, pavarësisht përparimeve, të mos jenë ato të pritshmet. Në këtë mënyrë, Irani është bërë faktori kryesor që ka çuar në tërheqjen e militantëve xhihadistë, por kjo ka sjellë edhe të tjera probleme për vetë Irakun, si edhe për Washingtonin. Irani është ndihmuar vetëm nga pjesa e popullsisë shiite të Irakut dhe milicitë armatosura shiite, përveç se luftojnë kundër Shtetit Islamik, shpesh i kanë drejtuar armët edhe ndaj popullsisë sunite, duke rritur rrezikun e përçarjeve etnike në vend. Vetë Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera europiane, duke parë ushtrinë ende të shturur irakiane, ndihmat e tyre ushtarake i kanë dërguar kryesisht në drejtim të kurdëve, duke lënë pas dore fiset arabe sunite. Këta të fundit, si kundër përgjigje, hezitojnë të përfshihen në konflikt pasi kanë mbetur në mes pas një lloj mbështetje. Dje Irakun e vizitoi John Allen, i dërguar i posaçëm i presidentit Barack Obama, në përpjekje për të bashkuar palët në Irak, por edhe për të ndërtuar një strategji afatgjat kundër Shtetit Islamik me qëllimin edhe për të ulur ndikimin në rritje të Iranit. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu, të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqës sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0512 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.